Push po të pëlqen. Ku shëzuri venin tem. Venin tem nuk e zëdot as njeri në bot. Kush po të pëlqen. Ku shëzuri venin tem. Do t'ja bëj që për sëri të më kthehesh ti. Do t'ja bëj që për sëri të më kthehesh ti. Ce-au vărdat? Asta și-a intrat.